Partitë opozitare turke protestuan këtë të njëjtë kundër arrestimit të motivuar politikisht, ashtu siç ata e quajtën, e një kryebashkiaku opozitar të akuzuar për lidhje me grupin militant kurd PKK-ja, 64-vjeçari Ahmet Ozer, kryetari i zonës së Eishenurit të Stambollit, nga partia kryesore opozitare republikane CHP, u arrestua dje dhe qeveria me shpejtësi e zëvendësoi me të besuarin e saj. Partitë pro-kurde dënuan arrestimin duke e konsideruar si një grusht politik dhe u bën thirrje demonstruesve të mblidhen para bashkisë së Eishenurit. Por policia arriti të ndalonte demonstruesit duke i detyruar të ndryshonin vendin e grumbullimit disa kilometra më larg, shkruan AFP. Ndërsa Ministria e Brendshme njoftonte se Ozer u arrestua për antarësi në grupin e terrorit PKK, me të cilin sipas tyre ai kishte pasur kontakte prej shumë vitesh. Dje në gjykat, Ozer mohon të akuzat, teksa qindra njerëz ishin mbledhur jashtë, përfshir dhe bashkiakun e fuqishëm të Stambollit Ekrem Imamoglu. Ky i fundi, duke folur në protestën e sotme, akuzonte qeverinë e Erdoganit se po luante lojë të pisët kundër Eishenurit. Ozer është i afërt me Imamoglu dhe ka gjasa të jetë kandidat për zgjedhjet presidenciale të 2028-s. Edhe kryebashkiaku i Ankaras nga partia opozitare Mansur Yavaş tha se padyshim ka një dimension politik në arrestimin e Ozer, ndërsa shtonte në rrjetet sociale se akuzat të vakta abstrakte ngren dyshime për demokracinë e rendit ligjor.